Ish drejtori i Drejtorisë Rajonale të Mjedisit Fier dhe 6 specialistë të këtij institucioni u dërguan në gjyq nga Prokuroria e Fierit për dyshimet se kanë shpërdoruar detyrën. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim drejtorin dhe disa specialistë të Agjencisë Rajonale të Mjedisit Fier, Vlorë Gjirokastër, të akuzuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim. Sipas organit të akuzës, është provuar se të pandehurit kanë vepruar dhe mos vepruar në kundërshtim me ligjin, duke mos përmbushur rregullisht detyrat funksionale, pavarësisht rekomandimeve të kontrollit të lartë të shtetit dhe auditimeve të brendshme të Ministrisë së Mjedisit. Hetimet kanë zbuluar se drejtori dhe specialistët e agjensisë kanë miratuar dhe refuzuar leje mjedisore të tipit C në shkelje të kritereve ligjore dhe nënligjore, pa kryer verifikime në terren dhe në disa raste në mungesë të dokumentacionit të detyrueshëm. Gjithashtu është konstatuar aplikimi i standardeve të ndryshme në vendimmarrje, duke favorizuar disa subjekte dhe penalizuar të tjera pa bazë ligjore. Po ashtu, një numër i konsiderueshëm subjektesh të pajisura me leje mjedisore nuk kanë dorëzuar raportet e detyrueshme të vetë monitorimit, ndërkohë që Agjencia Rajonale e Mjedisit nuk ka ndërmarrë masa për pezullimin apo revokimin e lejeve siç e parashikon ligji. Në përfundim, prokuroria ngriti akuzë dhe dërgon për gjykim të pandehurit. AV, ish drejtori i Drejtorisë Rajonale të Mjedisit Fier, BF, EB, EZ, EB, VG dhe specialiste monitorimi në Agjencinë Rajonale të Mjedisit Fier, Vlorë Gjirokastër dhe PT specialist finance në Agjencinë Rajonale të Mjedisit Fier, Vlorë Gjirokastër.